ligjeve, vendimeve, seancave dëgjimore të zhvilluara në Kuvendin e Shqipërisë, por edhe në atë cilësor, lidhur me performancën e secilit prej deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, qoftë në kuadër të punës parlamentare që lidhet me komisionin sanare, por qoftë edhe një dimension shumë i rëndësishëm për ne i prezencës së deputetëve në territor. Po të kemi parasysh që roli i deputetit është një rol ndërlidhës mes komunitetit dhe vendimarrjes në institucionin më të lartë në piramidën institucionale, sikurse është Kuvendi i Shqipërisë. Dhe në këtë aspekt, ana ime sekretari i grupit parlamentar i është kërkuar deputetëve një prezencë më e shtuar në territor dhe natyrshëm kryetari i partisë, kryeministri, dhe ai ka pasur një sër kërkesash të cilat i bëjnë mirë punës sa antarëve të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, po të kemi parasysh dhe kontekstin e ri politik në vitin 2023, ku në 14 maj do të zhvillohen zgjedhjet vendore, e ku Partia Socialiste Shqipërisë synon të vazhdoj të drejtoj në çdo bashki të vendit, aty ku ne qeverisim aktualisht, por si shikimi me njerëzit, sigur se themi gjithmonë, fakti është që Partia Socialiste ka vetëm një aleat, që janë njerëzit e thjeshtë të zakonshëm të këtij vendi dhe forcimi i kësaj aleance edhe për zgjedhjet e 14 maj dhe më pas është jetik për ne. Kështu që në këtë aspekt kjo seancë e parë ka qenë një seancë që lidhet me një lloj vlerësimi nominal për çdo deputet dhe pastaj edhe për elementë të tjerë të pjesëmarrjes, të aktivitetit, të prezencës dhe pastaj edhe të respektimit të vendimeve politike me votën në seancë plenare. Kështu që në kjo ishte një përmbledhje e shkurtër. Sigurisht kemi biseduar ose diskutuar dhe për çështjet e tjera që do të kemi në seancat e menjëhershme pas seancës sot me hapse të sesionit, që lidhen me mbështetjen në Kuvendin e Shqipërisë të një nisme tepër të rëndësishme që vlerësoi maksimalisht në kushtet që ndodhet vendi, që është amnistia fiskale.